Nuk ka as ujë të pishëm. Por ajo që i vret më shumë është indiferentizmi i shumicës. Jo vetëm rrethke. Por rrethke nuk vdes kush. Se rrethka i gjojmë në përkazona, se del ka i herë unë përkazona, valla, me të ndretën. Del më listë në kanoqa, në bidonë, në në gjojë, që dhe ma i fëmin. Se me 50 më likës unë janë djerë. Janë 35 familje të përmbytura nga lumi Tirana në Babru, një histori që përsëritet sa herë bie shi. Kam 25 vjetë unë këtë lagje edhe është mëshirë të fatit, thëmë drejten. Jo e patë edhe vetë, se erdhë në makina, ndaqë për rrugë, ndaqë për kanalizime, ndaqë për ujë. Ata që të rëkitën të parët për të dhënë ndihmën që ka nevoj, janë autoritetit shëndetësor rajonal dhe shëshata humanitare Lions Club Tirana New. Duke pas parasysh se humanizmi është një nga elementet kryesor të shërbimit që ne japim, ne pomundohemi që në të gjitha aspektet e jetës, pra në të gjitha planet sociale, të japim kontributet tona maksimale. Vumë re që koha nuk është me ne, po kjo nuk do të thotë që ne mos jemi me këto njerëz të cilët janë realisht të përmbytur, të cilët janë realisht pa ushqime dhe aq më tepër pa ujë të pishëm, dhe ne nuk do të jemi me kohën, por do të jemi pikrisht me këto njerëz. Slogani jonë është "We serve", ne shërbejmë, dhe sot ne kemi ardhur këtu për të shërbyer një komuniteti që vërtet ka nevojë, por kemi marrë një ndihmë të fuqishme nga ASHR-ja dhe drejtori ka qenë prezent gjatë kësaj iniciative. Premtojnë se përtej ndihmave do të monitorojnë situatën për të gjendur familjeve më në nevojë. Por bëjnë apel që shumë të tjerë të reagojnë për të plotësuar këtyre familjeve kushtet minimale për të jetuar.